ta derë, të lutem. Mos haro, ata banor kanë sot 30 dita dy brënda. Ata janë protektiv dhe posesiv, sepse ata kanë bërë një rrugëtim të gjatë. Dhe mos pretendoj që të të presi me dashuri që ditët e para. Sepse ti po hy në pies, të njëtën praktik kam pas dhe unë, janë futur vonë si ty, dhe mos mendo se do të duan, qovë vajza që e shprejnë, se her janë mëndje leta para pasyres, po edhe djemët, mos kujto se të duan dhe djemët, edhe ata të duan një shpis një ore më parë. Tu që për ty ndodhi bukur, sepse ti tani e pe videot, videoklipet, dhe ti tani e di që farë mendojnë banorët për ty. Dhe ti tani i ke letrat e hapura. Tu që shoqe, si pas me, ke vetëm një aty për momentin, dhe ajo është ajo vajza me mëndje të bukur, edhe që unë e dua shumë, deri tani, më vonë edhe s'mund të dua. Tu që mirëser dhe ti në familjen e madhe, të dalavereve, të intrigave. Kështu që një sy mbyllet dhe një sy mbahet hapur kur të flesh. Mirë. Faleminderit. Ajo ashtu do të jetë.